një tradit të prezantimit kandidatëve, e cila ka pak ndryshim nga kote të tjera, ku ne kishim tubimet mdhaja, dilim sheshe, bënim mitingje, tani e kemi pak më intime, ndoshta është dhe më bukur kështu, më shumë si një tavolin ose një kënd divanesh në shtëpi, ku duam që në 6 seanca ne të prezantojmë nga 6 kandidatë për të 36 kandidatët e Tiranës. Ne kemi një skuadër fantastike, një skuadër që përfaqëson të gjitha moshat, të gjitha profesionet, të gjitha trevat e Tiranës, flas tani për Tiranën qark, pra edhe për Kamzën, edhe për Voron, edhe për Rogozhinën, edhe për Kavajën, dhe jemi shumë krenar që është një nga skuadrat më të emancipuara, 40% e listës son janë zonja dhe zonjusha, por unë e di nga përvoja që njerëzit mendojnë që politikanët ose ata që merren me politikë janë komplet prej gome. Do thotë që mund t'i përplasësh, do thotë që mund t'i shash, do thotë që mund të përballen me shumë agresion që shoqëria jo ndonjëherë sidomos në kofushatash e prodhon. Ndërkohë që ne duam të bëjmë diçka tjetër, duam të tregojmë që gjithë njerëz prej mishi, prej gjaku, kanë familje, kanë pasur gjithashtu njerëz të smur këto kohë, kanë pasur gjithashtu probleme me tërmetin këto kohë, kanë dhe ata streset edhe dramat e tyre. Kështu që dua që ky të jetë një moment ku të jemi me kandidatët, jo detyrimisht vetëm në spektrin politik, por ndoshta të na tregojnë edhe pak më shumë nga janë me origjinë, çfarë familje kanë, kanë ndonjë hobi, merren me ndonjë sport, lexojnë libra. Kështu që do doja shumë që të fillonim pa humbur kohë dhe dua të filloj me Luljeta Bozon, nën madhja jon. Dhe më pëlqen nën madhe, kam qenë fëmijë edhe libri dhe filmat me nën madhe, se më duke një superheroin. Edhe ajo që kuptuam është jo të gjithë superheroin të vinë me pelerinën e Supermanit, ndonjëherë superheroin të vinë me thinja, me kokën plot, me fjalë të mençura, me një inkurajim, me një ngushëllim, me një përqafim, ndonjëherë edhe me një analizën inxhinierike. Kështu që dua që ta fillojmë bashkë. Luljeta s'ka nevojë për prezantim, megjithatë një mini CV do ta lexoj, është diplomuar në Fakultetin e Inxhinierisë së Ndërtimit, specializuar në Institutin e Arkitekturës si në Moskë dhe në Paris, është doktore e shkencave dhe profesore emeritus, 56 vite punë, ka më shumë vite punë se shumica jonë ka jetë. Një pyetje kam, duke qenë njeriu i super kompletuar në jetë, kur themi në troç, mirë e bukur, dhe ka qenë nën, pasta gjyshe, tani stër gjyshe, patë një efekt të një ilaçit, të një barit, të një melhemi të mirë, gjatë gjitha saj traumës së tërmetit. Se pa tjetër që duhet ruajtur struktura fizike ndërtesave, po në njerë dhe struktura kësa ndërtesës që kemi këtu mund të kokës. Dhe ke qenë një bekim i madhë. Tani pytja është, qa patë që jure kësa i pune me politikë? Se me qa pash janë e kaluar provove dhe ti që do të thotë të të sulet gjithë histeria. Së më bëm përshtypje. Kur më sulen me të drejt, po më bëm përshtypje. Po kur sulen kështu kotë, unë kam një parim që gjërat janë kotë, që nuk vlejnë fare, as të merresh me to, i shumëzoj me zero dhe jam shumë e gjetë. Por në fakt, s'kisha ndërmën të hynja politikës. Po ishte ftesa që më erdhi nga kryetari edhe ajo biseda që bëm bashkë, që se isha shumë hezituese, them drejtën, po më mbushet mendja. Ti di një sekret. Ti di një sekret vogël që s'ja kam thënë askujt. Unë fillimisht fola me vajzën tënde. Me Lilën. Edhe i themi, kam një ide, i them, dhe bashkë me kryeministrin mendojmë që do jetë një gjë fantastike sepse përfaqësohet një grup mosh që kur s'ka pasur një përfaqësim dinjitos në parlament, e kthejmë më shumë respektin të katedra, të profesorati, të njerëzit e mençur. Edhe unë pambaruar fjallën, Lila tha, nuk ka shansë në botë, pranoj mami. Unë i thash, po ti më lërë të aprovoj njerë, se kujt djetë, njët ka ndodhë mrekullira. Nuk ka shansë në botë, tha, sepse ajo me politika, ajo zdo t'i shofi bojën politikës. E po se si që zhvilluar, jo gjithmonë, po shumë merë në Shqipëri. Vërtetit, nuk të vjen të meresh me politikë, po e kam thënë disa herë dhe kur imi takuar me zotin e Dirama dhe me në këto dalje televizive që ishin, e para ishte vlerësimi dhe ftesa që bëm patitër, e dyta ishte një dëshire njerëzve mbas tërmetit, që unë kam marë energji të jashtëzakonshme nga njerëzve që si një fare, nuk guzonja të dinje rrugës, në çdo 2 metra, 5 metra, do takonja një, që më jepte urimet, që më jepte falenderimet, që i kisha qetësuar, isha bërë, nuk e disë,
se marrë vesh, s'di që emrit i vëvetes, po e di që nuk futesh i njerëzit në shpi, po të më zvi Luljeta ta shikoj shpinë, si kur Luljeta ishte përëndia, po ku di unë, nuk e di duket pas ka pasur shumë efekt, fjale ime. Edhe jo këtu në Tiranë, po kudo, dhe në Vlorë, që isha me pushime kudo, dhe e përfundonin fjalin jakë, ca njerës si ty në duen neve të në drejtojnë. Kështu që ishe dhe një dëshirë, njerës po të në fare të panjohë, nuk po flasë për njerësit e njohë, se njerësit e njohë mund edhe të kënë dëshirë, po. Kështu që këto ishin dhe përveç kësaj, unë jam shumë e këthjellët në mëndje, jam plot energji, kam shumë idera, gjëra që mund t'i zgjidhësh, duke qënë t'i apësh një farë kontributi, duke qënë në politikë. E për shumë, unë kam punuar një jetë tërë në fushën e ndërtimit dhe në fushën e arsimit. Dhe ka kaj shumë probleme qofë në fushën e ndërtimit, se po t'ishin zbatuar gjithë regullat edhe gjithë ato kodet e ndërtimit, në do kishim gjysmat e këtyre shkatrimeve në tërmet dhe nuk do kishim dhe gjithë të viktima, nuk diskutohet. Kështu që duhet ribër bi bazën e eurokodeve të reja që janë, po duhet ribër se akoma neve nuk kemi kusht e kënikemi me 89-ës. Në më thënë, jemi këtu e 30 vjetë për para. Sa po më thej që praktikisht e ke bërë dhe planin e punës nga dita parë në parlament e tutje? Dhe që po të gjohë? Unë s'punoj do të pa plan. A është e meta, a është e mirë, nuk e di, po unë bëj planin që një vit për para, për vitin pasardës, për shdo muaj dhe për shdo dit. Komisionet do keni një ngarkes jo të vogël për kodet e rejat nërtimit. Dhe dyta që për fushën nërtimit, dhe dyta është në fushën e arsimit, e si do mos të kërkimi shkencor, sepse arsimi lartë nuk mund të konceptohet pa kërkimi shkencor. Dhe faktikisht në kërkimi shkencor ne jemi shumë brapa, shumë spontanë. Nuk është i organizuar, nuk është një kërkim shkencor i cili i shërben me vërtet ekonomisë për të zgjidhur një problem shumë të rëndësishëm në X fusha, ku dihon se universitetet tonë mbulojnë të gjitha fushat. Kështu që këto të dy e kam kështu, do më thënë si dëshirë që të mund të japë kontributin, a se mund të japë, kuptoj, mbas shumë konsultimeve që të bëjmë me gjithë kolegët e mi, sepse gjithmonë e kam parimin tim që një mëndje është iqë mëndje. Dy mëndje bëjë gjusë mëndje, dhe shumë mëndje bëjë një mëndje. Kështu që merë shumë mëndje të profesionistëve, thuaj halët që kanë dhe si mendojnë ata, se ata e vinë si ju t'i zhidin. Nuk mund të ja përsh t'i zhidin, si dhe ta bëjnë ata që kanë probleme. Fantastika. Do në tregosh diçka për familjen? Familja, unë kam një familje shumë të madhe. Më mungon vetëm i dashuri, i përjetëshëm, që mbi kukëshu, para tre vjetës, më mungon shumë. Po kam, jemi një familje me 13 veta. Kështu që kam dy fëmi të jashtëzakonshëm të mbarë, të zotë në jetën e tyre, ecin vetë, qajnë vetë në jetë. Kam një mbes shumë të mirë, kam dy nipa. Kam dy stërmbesa dhe një stërnip. Je përmbushur, je lumtur. Jam e kam plot, jo vetëm me familjen, po me fare fisin, se ne jemi dy fise shumë të mëdhej, konomajt edhe bozalarët, shumë të mëdhej, shpia jo në gjithmon plot, është i me Covidin, s'kan mundësi njerëzit të vindit. Do vindit më të mira. Ne po, do të ka përzim dhe këta. Shumë faleminderit. Dua që t'ju prezentoj një miktimin të vjetër, ne nuk e disa vitë o bëqë njëmë me Ulsiu, po Ulsiu kishe shumë flokë, dhe unë s'kishe asë një thimë atërë. Koha kalonë Ulsiu, Ulsiu është një babaj mrekullueshëm, ka shërbyer në drejtësi, mos gaboj 25 vite përvojë në fushën e drejtësisë, dhe ka mbaruar fakultetin e drejtësisë, ka dhe titullin doktor shkencash, deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, dhe sot është kryetar i Komisionit të Çështjeve Ligjore. Të të bëj një pyetje Ulsiu, se ti je një figurë publike, pra njerëzit njohen nga puna në parlament, sidomos njeh njësia 11, aty ku ti shërben me shumë pasion zonën e Laprakës, Treshit, Bregulumit, edhe më vjen mirë që ai komunitet ka ngjit me përfaqësimin tënd dhe me faktin se ti je zëdhënës i atij komuniteti. Këto gjërat e ligjeve njerëzit mendojnë sikur ne vetëm shkartisim letra aty. Kush ka qenë sfida më e madhe në komision ose në punët që ke pas me drejtësinë? Po falënderit Erion, në fakt që për vitit 1996, kur u diplomova në fakultetin e drejtësisë të Universitetit të Tiranës, po thuaj se kam 25 vite punë, dhe i kam të ndara në fakt 13 vite në sistemin e drejtësisë dhe 12 e pak i kam politikë.
në të dy rastet të më zhdon mundësia të jem vendimmarrës, të marr vendime. Edhe por përgjithësia ka qenë ndryshme në fakt, sepse nëse kur isha pjesë e sistemit drejtësisë, vendimarrjet e mia influenconin një ose disa persona. Në politik më është dhënë mundësia, sidomos në jetën parlamentare, më është dhënë mundësia që të marr vendime apo të jap votën time bashkë me kolegët e mi të Partisë Socialiste për ligje që kanë influencuar jetën e gjithë qytetarëve shqiptar dhe është e kuptueshme që përgjithësia më e madhe i takon jetës politike. Nëse do përpiqem të mendoj kush ka qenë një vendimarrje e vështirë apo kush ka qenë sfida e një vendimarrje të vështirë, në fakt janë shumë të tilla. Jeta në vetvete është një sfidë, por do të thoja jo sfidë, por orë dhe net pa gjumë. Do të veçoja fillimin e mandatit në vitin 2017 kur së bashku me kolegët e mi të komisionit ligjeve netët pa gjumë për të përpjekjet për të ngritur organet e reja të sistemit drejtësisë. Tani do të bëj një pyetje troç. Kishit net pa gjumë për gjetur fjalët e sakta për të shkruar në ligj për reformën apo e kuptonit që kishit në dorë një vendimarrje e cila me një dorë do mbyllte disa karriera njerëzish. Pra disa njerëz shumë publik, disa njerëz shumë të lidhur me politikën, disa njerëz shumë të pasur, ta themi troç. Pra ishte më shumë ky meraku personal i një fshati të madh me 2.8 milion veta që ne njihemi të gjithë edhe kemi të bëjmë, apo se nuk gjeni dot fjala vjen si te eurokodet, nuk gjeni dot standardin më të lartë apo mënyrën më të sofistikuar për të shkruar ligjin. Pra ishte kjo pjesa personale apo pjesa le të themi intelektuale? Për të qenë modest, Partia Socialiste vazhdimisht ka patur kapacitete që nuk ka çaluar te kjo pjesa e artikulimit ligjor. Por pesha e vendimarrjes ne do të pagjum kishin të bënin me peshën e përgjithësisë, sepse reforma në sistemin e drejtësisë ishte krye reforma e këtyre 30 viteve dhe duke marrë në konsiderat pengesat e vazhdueshme që kishte reforma në drejtësi nga opozita, Partia Socialiste, grupi parlamentar i Partisë Socialiste, po sidomos kolegët e mi të komisionit ligjeve kishin peshën e përgjithësisë për ta përmbyllur në kohë këtë proces, po pse jo përgjetur dhe njerëzit e duhur? Sepse drejtësia është një pushtet shumë i ndjeshëm, është siguresa e sistemit në një demokraci dhe njerëzit që ne do duhet të çonim tek këto institucione ishte me të vërtetë një sfidë e vështirë. Dhe shpresoj të kemi zgjedhur më të mirët. Tani pse ky është një nga mohabetet më që ndez më shumë interes kjo puna e reformës në drejtësi edhe përfshirja këtu e shumë aktorëve si vend as si tuaj, do të bëj një pyetje çik më thjesht. Në tregoj çik për familjen tënde. Unë jam babai tre fëmijëve, jam babai një vajze që studion në fakultetin e drejtësisë dhe për herë të parë do të votoj në zgjedhjet e 25 prillit. Është shumë e angazhuar në fakt me strukturat e freshit në njësinë në 11 ku unë edhe kam zonën time politike. Do të thënë dhe ti je nga ata prindrit që do që fëmia të ndjeki gjurmët. Ja ke shtyr ti këtë apo ka qenë zgjedhje vetë? Ka qenë, unë kisha dëshirë ta bëj mjeke, por vajza e zgjodhi vetë drejtësinë, kështu që nuk i dilja dot kundër. Kam dy çuna. Njëri çunat janë më të vegjël se goca. Po më të vegjël se goca. Edhe çuni i madh është në klasën e 9, ndërsa më i vogli është në klasën e 4. Jam shumë krenar, i kam të shkëlqyer mësime dhe natyrisht kanë pasionet e tyre, veç në shkollës kanë dhe pasionet e tyre. Kur ti un punoj me ty dhe prej vitesh tashmë, edhe di me çfarë orare është gjata, na shkon dita, sa herë na duhet prishim të gjithë agjendën se del diçka urgjente, gjen kohë, kalon kohë me fëmijët? Në fakt si të gjithë të tjerët, si gjithë kolegët miq që merren me politikë, koha është gjëja më e çmuar që kemi në fakt, por kur vendos ti je shërbëtor publik ose të bësh pjesë e politikës dhe të përfaqësosh interesat e të tjerëve, natyrisht që këtë kohë do ta racionalizosh dhe do t'ja hash familjes kur i thon. Por fundjavat gjejmë kohë dhe edhe le të themi e bëj edhe unë atë pjesën e babait në familje. Por besoj do kemi kohë.
të merremi edhe me familjen, por për sa kohë do të jemi në sprint, po do duhet që në bazë 25-së secili për nesh të tokëzohet aty ku merr energjinë e mirë, që është familja, dhe ke shumë drejt, ndonjëherë hakën më të madhe dhe borxhin më të madh u a kemi atyre. Shumë faleminderit Ulsi, duhet ju prezantoj një shoqe tjetër, një mikesh, e cila është gjithashtu juriste. Unë gjithmonë kam njohur Ermonela Fela, që duhet jetë mbi emri vajzërisë, apo jo. Dhe nga martesa është Ermonela Valika i Felaj, po si gjithë gocat e emancipuara, i majnë të dy mbi emrat. Shumica njerëzve të njohin nga parlamentit, njohin nga puna si ministre, për marrëdhënie me parlamentin, ka qenë ndoshta koha ku qeveria ka prodhuar më shumë legjislacion, edhe gjithmonë në përfiturimin tim të imagjinoje si një shofere kamioni plot me dosje që vetëm i shkarkonte në anën tjetër të bulevardit, sa ai shumë volum kishte, duket sikur mbrinin me trailer ligjet. Po për te humorit, unë jam rritur në atë zonë ku ke shërbyer më përpara, sepse kam pasur gjyshen në Kuçovër, vajgurore, në gjithë atë zonë. Në fakt ata janë me origjinë nga Vlora, po transferuar gjatë kohës së komunizmit, edhe më jepte një ndjesi lirie. Se isha unë të dy prindit ushtarak, një disiplinë e jashtëzakonshme në shtëpi, dhe aty harbohesha. Dhe via me cikatrice, via i qar, në osum, lasha, via kompleti zverdhur, lumi me atë efektin e vetë. Kështu që ishin kujtime shumë të bukra dhe me shumë nostalgji kujtoj. Pse lë atë zonë kaq të bekuar njeriu për Tiranën me kaq shumë stres? Tani, rasti e sjell që ne të dy kemi ca fillime të përbashkëta. Në 2009 un kandidova për herë të parë për Partinë Socialiste dhe në atë kohë dhe Rioni kandidoi në disa qarqe të Shqipërisë nga lëvizja. Dhe po nga lista GNF9. Nga GNF9. Pastaj më vonë opozita dhe sakrificat që u bën gjatë kohës 2009-2013. Ne tamam i minjor të grevaurisë. Ne që së dashku të grevaurisë. Pa, pa. Aty jemi njërë, do më dhënë aty i njërëzit. Ti ke pasu krevatë për bri. Po, tamam. Ke ishën më afër sektorit të grave dhe vajzave që u angazhuan në grevën e urisë. Duhet dikush t'i mbante me gjëra. Për të asaj që ne që ishim, ajo që ka qënë realisht një sakrificë shumë e madhe, sepse ishin 19 ditë një sakrificë e njërzore që përfshin shumë socialist nga gjithë Shqipëria, nga veriu në jug ishim 200 vetë, dhe efektin më pozitiv sot e kësaj dite që pati greva e urisë, ishte pikërisht sepse ajo i njësoj. I njësoj socialistët, dashamirësit, simpatizantët, i afroj më pranë vetës dhe i kompaktsoj dhe i bëri gati për betejën e vitit 2013 që ne e fituam dhe falë asaj beteje dhe përpjekjeve të tjera ne i bashkojmë të jemi sot në pushtet dhe për këtë arsye them që ruajmë edhe të drejtën morale për të kërkuar një mandat të tretë. Nga ana tjetër, pse e lash Beradin? Ma më kërkoj partia të vija në Tiranë. Lidhja ime me Beradin. Jo, bëre shumë që e thekte që njerëzit kuptojnë që parti është për faktin që unë kam. Është organizatë vullnetar, por ka dhe disiplinë. Unë kam lindur në Berat, prindrit e mi janë të dy me origjinë nga Kolonja, nga Erseka. Ime më nuk jeton sot, por ishte vajzë lindur në Kuçovë dhe nëse ti Erion ke kaluar pushimet e verës atje, unë të gjitha pushimet shkollore për gjatë gjithë vitit i kaloja në Kuçovë, te shtëpia e gjyshit tim, është një shtëpi që ekziston edhe sot tek sa i që natë kokur i thoshin qytet stan. Ka një lagje të bukur që quhet 12 shtëpi italiane dhe ato dallojnë për stilin e gjitha dhe unë fatmirësisht kam kaluar fëmijërinë tim atje. Puna në qarkun e Beratit ishte një punë e jashtëzakonshme, më zon rastit punoj me shumë kolegë, me Rion Braçën, me Fidel Yllin, edhe kolegë të tjerë pastaj që pasuan më vonë. Fushatat tona kanë qënë të përbashta në të gjithë qarkun, mbështetja nga ana e Partisë Socialiste ka qënë pashtu e madhe dhe të tregon vetë fakti që të pesta bashkitë e këti qarku janë transformuar. E mirë prit aftesën për të ardhur në Tiranë, unë jetoj për 18 vjetës në Tiranë, jam banore kësaj njësi e dy, këtu ku jemi vajza ime ka bërë shkollën deri në klas 5 dhe kur u bë shkolla në Kosovë, po te liceu. Ai, pse ke shkolla në Kosovë dhe e bën tek tu teksa mungon te shkolla? Po. Dhe kur u bë shkolla, hera vazhdon, sot në klas të 7 vazhdon në shkollën te shkolla e re shkolla Kosovë. Dhe kam qenë edhe ditën e përurimit se sigurisht unë ku do e kam thënë në fakt dhe them, për mua shkolla Kosovë është një nga shkollat më të bukura, jo në Tiranë, por në gjithë Shqipërinë. Dhe do shta është një mënyrë edhe ne të dy kemi konfliktit e rejtës, edhe unë kam qenë nga shkolla Kosova. Kështë jo kushtë nga të gjonë, thonë këta i mbajnë me hadrës e kanë qenë vetë. Rrugës mund të zbulojmë dhe më shumë se kash. Më përpara ti kishin prokurore?
Po, unë basi mbarova fakultetin e drejtësisë dhe shkollën e magjistraturës, kam punuar për gati 9 vjet prokurore, fillimisht në Fier dhe pastaj në Berat. Se ke qenë prokurore në vitet vështira? Dhe në territore të vështira, Berati ishte një territori vështirë, sepse 97-a i shkaktoi një traumë të jashtëzakonshme Beratit, efektet e së cilës edhe për disa vite më pas u ndje në Berat, edhe të jetoi ngjarjet e vitit 97 në kushtet kur vendngjarjet, siç quaj mund dhe ulësiu, ishin zhdukur, aty u doj gjykata në ato vite, u doj prokuroria, u doj edhe komisariati i policisë, ishte tetë e vështirë. Megjithatë, sprovat me sa duket shërbejnë, sepse te edhi në të tjera sprova dhe përgjithsisht mua kështu më kanë ardhur gjërat në fakt, edhe në rrugëzimin e jetës dhe në atë politikë. Është më thjesht jesh ligjvënëse apo prokurore? Shiko, janë të dyja të bukura. Unë jam pjesë e kuotave gjinore. Në praktikë të zgjedhjes viti 2009 u bë një ndryshim i rëndësishëm në sistemin tonë zgjedhor, edhe në kodin zgjedhor, dhe në atë kohë ishte e domosdoshme dhe ishte imperative që të përfshiheshin gra dhe vajza. Unë mora një ftesë të them të drejtë, nuk është që e kam mirë pritur, në kuptimin që unë e dashuroja, e dua dhe sot profesionin tim atë të prokurorit, mundohem nga pak edhe në atë që bëj çdo ditë, prapë unë bëj pak prokuroren, si sot pandi tirë Monela, besoj që i ndan gjërat, këto që duhet jenë në burg dhe këto jashtë burgut. Nëse, prirja drejt së drejtës edhe të vërtetës është një gjë që është pjesë e imja tani më për shkak të formimit edhe për shkak të gjithë viteve të angazhimit. Super. Në të rëgohet që për familjen të ndë? Se kam shumë të madhe familjen e rionë. Një vajzë kam bërë, një vajzë kam, herë, herës ndoshta jam në borxh më shumë se kujdo tjetër, sepse tani duke u rritur e kupton dhe ajo që do duhet të ishte edhe një motër edhe një vëlla në familjen tonë. Gjithatë nuk është një gjë që kam hequr dorë, dhe shpresoj që fushata jonë të shkojë mbar, Partia Socialiste ta marr mandatin e tretë, skuadra jonë të jetë një skuadër fituese patjetër dhe pastaj të kemi gjithkohon ju të ktheheni te familja, të luani rolin tuaj si baballar edhe unë të rifiloj nga e para, ndoshta të bëj një bebe tjetër. Që lajmi, super lajmi. Faleminderit. Do t'ja them dhe gruas time këtë, t'inkurajoj dhe ajo për të dytin. Po tani do kaloj ke një tjetër prind me shumë fëmijë, me tre fëmijë. Kur e thot ulësiu, ti thua po ulësiu gjithë ky burr, patjetër që ka pas kohë. Ti kur i bëre tre fëmijë? Un jam se më duket ke hera dytë i re çik shkurt. Po pra, hera shkurt fare. Jam babaj tre fëmijëve, vërtet, i vajzës Adora, e cila tashmë është 5 vjeç e gjysëm, edhe është në parashkollor, dhe vetëm në fund të vitit 2020, në 28 dhjetor, u bëra dhe babaj i dy djemve binjak, Aleksandri dhe Antonit, e pa parashikuar, por sot jam shumë i lumtur për të tre, dhe janë motivimi im kryesor. Tani, unë një kam, edhe me zia dalë, shpia me, du më thënë, me Lego, këmbët i kam copë, nuk gjej asnjëherë gjërat, është thyer çdo lloj pulti. Si ja delti me tre? Është shumë e vështirë, po për hir të vërtetës kam ndim të madhe, përveç bashkëshortes, kam edhe vjerën e cila jeton me ne. Ka qenë zysh për shumë e shumë vite, është e dashur me fëmijët, ditësillet dhe janë më shumë të lidhur me të ndonjëherë sesa me mua dhe bashkëshorten, kështu që është ndime shumë e madhe. Këtë e aprovoj sepse vjera e Alçit, siç kemi zbuluar, ka qenë zysha ime kujdestare te Sami Frashëri. Dhe kur po thoshte Ermonela vitin 97-98, më kujtuar që unë kam qenë në matur në vit 3, vit 4, në 97-98-ën, edhe ishte shumë kollaj të dilje nga binaret në ato kohë. Edhe duhej një zysh shumë e rrept. Unë dy zysha kam pas model, Polikseni Ndrenikën, ku shkova ke 20 vjetorin bashkë Kosovës, se ka qenë 4 vjeçare fillore. Atëherë unë kisha një tron familje, se sa më kishim humbur babain, dhe zysh Poli më mbajti në të orientuar dhe të fokusuar, dhe pastaj zysh Oli në 97-98, ku unë isha shumë i prapse që jam sot, për të lëmësimin e për të shkuar në protesta e për të bërë lëdoj qudirash, edhe zysh Oli u sigurua që vetëm të ftilohesha, po të dilja mirë, të bësha senatori Samiut, edhe pastaj të studioja dhe jashtë, që e kam e provë që vjera jote i sjellën të rezi fëmijët e pabindur. Por që ju kam një borxh shumë të madh, sidomos vajzës, sepse puna në administratë për gjatë viteve të fundit ka qenë shumë impenjuese dhe nuk kam pasur kohën e nevojshme për të treguar vëmendjen e duhur,
por më së shumti ndaj dy djemve që sapo kam lindur, mua më gjetën në fushat dhe do mundohem ta rikuperoj mbas zgjedhjeve. Super. Tani flasim çik për profesionin. Ne dy njemi prej punës. Këto tjerët pastaj janë rastësi. Dhe një nga streset më ndaj që kam pas si kryetar bashkinë në marrëdhënie me qeverinë, sado që Ermonela është përpjekur që ta lidhi parlamentin me gjithmonë, është një burokrat diku atje që se ka të njëjtin sens prioritetit që kemi ne. Nuk janë me këtë etjen që gjëja të bëhet shumë shpejt, të bëhet mirë, të bëhet saktë. Thotë afati ligjor është kaq, kur mbushet afati ligjor do të kthej përgjigje dhe ty mund të zgjasin disa projekte, 2-3 vite derisa të fillojnë dhe të mbarojë pjesa e letrave, procedurave. Dhe ajo që më bëri përshtypje me ty në rastet që kemi punuar bashkë, edhe për shpëtimin e Tiranës nga plerat, edhe njerëzit le thonë çfarë të duan, është ajo që thotë me drejtë nënmadhja jonë, Luljeta, kur flasin kot, ti nuk i përfill fare, sepse sot kombinati ka shpëtuar, jo kombinati, për gjithë Tirana, nga joreja veshtullore e plerave, nuk digjen më, dëgjova që zdua ta prish surprizën, por një artist shumë i njohur, me origjinë shqiptare, do ta kthej në instalacione, do ta kthej në një park të instalacioneve dhe skulpturave të artit modern, të mendosh që do bëhet art mbi plera. Sot është bërë lëndin edhe park, edhe janë mbjell 10.000 plepa mbi plera. Imagjino tani do ta çojmë në një nivel tjetër. Ta kthejmë në një park, siç kemi le të themi parqet e mëdha rreth qark Tiranës, aty ka edhe disa liçene, e pa imagjinueshme. Skenat që i kemi parë vetëm para pak vitesh. Pa ajo që më bëri shumë përshtypje, ishte gatishmëria jote për të më ndihmuar për çështjen e ujit në Tiranë. Nuk e kam thënë asnjëherë publikisht, po ke ndoshta pjesën më të madhe të meritës. Unë patjetër që duhet menaxhoj bashkinë sa të punë kam, por mund të kishe zgjedhur të ishte ai burokrati i cili thoshte, hajtë se flasim, hajtë ta shohim, jo po se kshuheshi muhabet, jo po s'bëhet. Dhe në fakt shumica e njerëzve, dhe nuk ka rëndësi fare çfarë bindje kanë, që punojnë në burokraci, specializohen thonë që kjo gjëja nuk bëhet. Ndërkohë që harrojnë që këto gjërat, ligjet, VKM-rat, VKB-rat, njerëzit i kanë bërë. Mund t'i shbëjnë dhe të bëhet. Dhe bëm bashkë, edhe me mbështetjen fantastike të Belindës, të gjithë investimin e Bovillës që shtoi prurjet në impiant, pastaj zgjerimin e impiantit, se nuk mjafton vetëm të kesh fill të trash, duhet edhe vrimë gjilpërës të trash. Pra ku do kaloj gjithë ky ujë që sillet? Dhe tani jemi në fazën finale të atij zgjerimi dhe pastaj për rrjetin e brendshëm. Po ta them sinqerisht nuk doja kisha dalë pa mbështetjen tënde dhe pa gjetur një administrator ekzemplar në mënyrën se si ndihmon një njerëz të politikës, fillimisht ta kuptoj gjën dhe pastaj ta implementoj. Si mendon të bësh të tranzicionin nga një njerëz që administron dhe që është praktik në dikë që do duhet merret më shumë me burokraci, më shumë me ligje, më shumë me shkresa, më shumë me fjalime në parlament, se unë fjala vjen, kam shijuar tranzicionin anasjellët. Pra unë kur ikam nga qeveria thash shpëtova nga kollaret, nga kostumi, nga ligjet e këto dhe tani të paktën jam në terren. Ti po bën të kundërtën, ti po lë terrenin për të shkuar në parlament. Faleminderit së pari për vlerësimin. Ndoshta është jo normale në vitin 2021 të flasim për ujin 24 orë, por kjo situata që trashëguam, ne e mbajmë të gjithë fare mirë mend që në vitin 2013 vetëm një qytet kishte ujë 24 orë dhe ishte qyteti Korçës, i realizuar fal bashkëpunimit me Bankën Gjermane për zhvillim. Ndërkohë që në gjithë zonat e tjera urbane ose rurale ne vazhdonim të trashëgonim rrjetet amortizuara të investuara në vitet e largëta 60-70. Ndonjëherë është jemi shumë të zotë për të bërë gjërat e lehta shumë të vështira. Nëse unë e them shpesh, nëse ne do kishim arritur që në çdo vit të kishim investuar të paktën një ose dy qytete, sot nuk do ta kishim më këtë problem. E mbaj mend fare mirë që ne trashëguam një ndërmarrje të ujësjellësit në Tiranë, e cila ishte krejtësisht e falimentuar, ndërkohë që sot është ndërmarrja më rentabël në nivel kombëtar. Arritëm të dyfishonim sasinë e ujit të prodhuar, arritëm të dyfishonim sasinë e ujit të filtruar dhe pa diskutim që fal marrëveshjeve të nënshkruara së fundmi edhe me Bankën Evropiane të Investimeve, ne do të mundemi që 2-3 vjeçarin e ardhshëm i gjithë territori i Bashkisë Tiranës të përfitojë ujin 24 orë dhe jo vetëm 70% e tij. Për hirë së vërtetës, për shkak të funksioneve të ndryshme që kam kryer në administratën publike përgjatë 8 viteve të fundit, ku përgjatë 6 viteve kam shërbyer si sekretari i përgjithshëm, nuk kam qenë edhe aq drejt për drejt në menaxhim, pra kam qenë më shumë në procesin e politikëbërjes. Pra është një proces që unë e njoh. Detyra kryesore e sekretarit të përgjithshëm është përveç menaxhimit të institucionit, të hartoj legjislacionin që pa diskutim më pas shkon
në parlament. Pra unë i kam prekur të dyja, kam prekur dhe procesin e hartimit të drejtpërdrejtë të legjislacionit dhe mendoj se kam një njohuri shumë të mirë të procesit dhe mendoj se mund të jap një kontribut të shtuar nesër në kuvend për shumë fusha, jo vetëm për ujin dhe mjedisin, por pse jo edhe për financat, duke qenë se jam një diplomuar dhe ish pedagog në këtë sektor, por kam edhe eksperiencën e drejtpërdrejtë në menaxhim, siç edhe ju e përmendët në sektorin e ujit. Kombinimi i të dyjave besoj se më jep një dorë të mirë në 4 vjeçarin e ardhshëm në kuvend. Mirë, unë do të pyes prapë ty pas një viti. Edhe pastaj do krahasojmë shënimet tona. Ishte më mirë tranzicioni që bëra unë nga parlamenti në terren apo ky yti nga terreni në parlament? Po pa e provuar nuk ta qyj përgjigjen. Kështu që do rezervoj drejtën të të pyes prapë. Tani dua që t'i prezantoj një mikesh e cila s'po them terrori, po frikt kanë njerëzit shumë. Kur thonë da ndyshja, ajo që vjen me fadroma, me matrapik, me buldozera, me dinamit, edhe sot, për të bërë disa projekte, njerëzit mendojnë që ti je një njeri shumë i vështirë, agresiv, rrept. Pastaj kur mësojnë që vjen nga kuksi, thonë kjo është një burnesh, se ka dhe kodet e forta të veriut, të malësisë. Dhe ndërkohë pastaj habitën kur takojnë, siç u habita unë. Gjithë doshin dita, buldozerët edhe vinçat edhe këto. Dhe pastaj kur takon ti je një gocë fantastike. Ça duhet din njerëzit për ty që se ti? Përveç se që po kandidon në Paskuqan, mos gaboj, pra në gjithë në Bashkin Kamës, Bashkia Kamës ka dy njësi administrative, në një zonë që le ta pranojmë, nuk është tipikisht e majtë, por në një zonë që ne kemi parë kur është punuar edhe kur ka pasur fushat dhe komunikim të mirë, do më thënë, si e bën këtë tranzicionin nga burnesha me dinamit tek goca e shpis, goca e lagjes, goca e komunitetit? Falim djejt, e lirin, në që ditë në parë ne kemi bashkëpunuar bashkë dhe jemi njohur, dhe më ke njohur si ditën. Në fakt është shumë e vërtetë ajo që thoni ju, njerëzit më njohin si një njeri të tmerrshëm, sa kur shkoj në zonë dhe takoj njerëz gra të rinj të reja, habiten, sa kujtojnë se jam pjesë e stafit, jo kandidatja. Më duhet të prezentohem që të them jam unë ajo. Edhe thonë që është shumë ndryshe nga edhe nga televizioni dhe nga puna që është bërë. Puna relativisht ka qenë shumë e vështirë, ne kemi bashkëpunuar ditë për ditë për territorin, sepse të dy së bashku e duam shumë territorin. Nga gjërat më të vogla deri te projektet të mëdha, vështirësitë që kemi hequr së bashku, zgjimin e pesë të mëngjesit, ndizë vadromën dita. Forçë. Jese punës, dikush duhet ta bëj. Po, më thën, mëshdashur të ngrezërin, mëshdashur dhe ti marr dhe më të mirë skuadrën dhe punojësit e mi. Bën zap 600 burra. Luljeta. Çunat e mi. I thot çunat e mi, por shikim rreshtor po të them. Të mi të cilët janë shumë të mërzitur që unë jam pjesë të skuadrës, pavarësisht se unë jam shumë krenar dhe e privilegjuar që për jam pjesë e kësaj top skuadrës, sidomos që jam në një zonë si që është zona e Paskuqanit, ku një pjesë e madhe e komunitetit janë nga zona nga e cila unë vi. Gjithmonë ka një rivalitet, në thonjë sa. Për shembull, siç është Tirana Partizani, gjithmonë rivaliteti në Kamzën Paskuqan është ka më shumë Tibran apo Kukusian? Ka më shumë Kukusian. Për ekipit mos ngelet hatin. Do t'ja themi. Hasulciot ka më shumë Kukusian. Kukusian dhe që më njohin dhe mua më jo më lart se sot isha një familje ku më tha që ti je vajzë mbesa e filanit të kryetarit të parë të komitetit. Do të thonë edhe kanë marrë informacion dhe më njohin dhe më hapin dyert edhe më pres. Vështërsi ka patur në punë, po besoj se ja kemi arritur. Ne jemi, i kontoja ka qenë betejë e parë në çdo sfit, në çdo investim që ka bërë qeveria shqiptare. Nuk ka qenë lehtë, por nuk ka qenë e pamundur. Dhe besoj se do vazhdohet edhe më përpara. Në fakt, përmendër ekipin, ai po bën një punë fantastike në Kamës. Edhe është një mundësi ideale për t'i treguar se si një menaxher i Partisë Socialiste, një zonë e cila konsideroi bastion i oponentëve tan është kthyer sot në një kantier ndërtimi. Edhe ndonjëherë njerëzit janë pak dyshues si shënthomaj, që thonë, po nuk e preka vet, nuk e besoj. Kështu që kjo është edhe një mundësi ideale për të provuar
administratorin e parë socialist që është Rakipi, po ndoshta edhe për të provuar gocat tona socialiste në parlament. Si po e bëm fushatën? Më shumë në takimet vogla, po më shumë online, jam shumë kurios. Më shumë ta, me takimet vogla, në zonë kjo pjesa e pandemi. Shkon shpim shpi, ta kush banuar? Shpim shpi, der më der, me të rinj, të reja, gra, vajza, pensionist, babalar, trokas në dyrët e tyre dhe kam gjetur mbështetjen dhe përkrajen e tyre. Jam shumë, sepse pasku që janë shumë afër Tiranës dhe gjithmonë e kemi parë si një, po kjo ura në lidhi, po nuk në lidhi vetëm nga ana e infrastrukturës. Unë e shoh që jam shumë e mirë pritur në çdo derë, pavarësisht majtas, djathtas, dibran apo kuksian. Them që e kam gjetur gjuhën. Bravo, super. Tani, dua ta mbyll me një mik të ri, që unë kam njohur në Kavaj, nga puna në Kavaj, që ka shërbyer në këshillin ton bashkiak në Kavaj, dhe që në të gjithë kontaktet e mia, thoshin Vaidi është babaxhan. Dhe në një vend si yni, që është vend shumë toksik, pra ku ti gjen gjithmonë një cen, pra po u nisë për të çarë dikë, e gjen diçka. Për ty, mazalla se thoshte njëri një fjalë të keqe. Gjithë thoshin Vaidi është babaxhan, i ka ndihmuar të gjithë, nuk ka lënë njëri me përgjigje negative, gjithmonë ka bërë për komunitetin, e ka shkruar gjithmonë biznesin si të ndihmoj nevojtar, solidaritet, e bën se ta do zemra, e bën se je besimtar dhe keme çështje feje, apo je bërë se kështu je gatuar dhe ty të vjen natyrshëm kjo që të punosh me njerëzit. Faleminderit Laleri, që më bënë pjesë skuadrës. E kam bërë nderë, dhe më duket se ëndër faktikisht unë jam pjesë e skuadrës Partisë Socialiste për qarkun Tiranës. Unë kam një them, jam më nderuar nga po me që folet ti për punën e fesë, jam më nderuar nga Zoti, se kam një familje të mrekullueshme. Kam 3 fëmijë, një djalë, dy vajza. Pozitive që kam unë, kam punën, që unë nuk di të kem pushim shtunë, djela, po s'njof për ditë pushimi. Kë artë kësë kuadrë durës. Djali ka maru Finans Bank, vajza madhe ka maru Finans Kontabilitet, vajza vogë nuk pranon dhe se i thash, dhe jo babi du gazetari, është vit tretë për gazetari. Një pyetje që kanë shumë njerëz, që është në fakt e ngjashme me atë pyetje që i bëm ditës, thonë që Kavaja është bastion dhe në Kavaj nuk fiton dot e majta. Ndërkohë u thy ky simit se ka fituar një herë. Si e parashkon ti Kavajën kësaj herë? Unë i di sondazhet, po ti nga se ti bën këtë sondazhin e njerëzve që takon për ditë. Kam fatin e mirë që jetoj në qytet si Kavaja për 22 vjet, se kam lindur në një fshat afër Kavajës në Gërmaj. Dhe me fitoren e Partisë Socialiste, me një krye kapiten se si Edi Rama, Kavaja ishte qytetës të fshati, zakonisht darga unë kërkosh në të shokët e mi me pi birën qendrë pazarit, aty ku ishte qendrë e qytetit, aty s'ki ishte me vjallë, themu ty që, kur qëkot është një Kavaj, të duko si andër. Gjithë qendrët urbana, për Kavaj ka qenë një problematike, fara se s'ka pasë si loj, bila dhe kanale dhe rrujës zedhe, s'pa dhe marru qytetit. Edhe me fitore për një solisë, dhe themu unë, fati me i mirë, i gjithë neve që bëjmë fushat për Partijë Socialiste, është sepse kemi bashkit. Kemi bashkit, është lukës, bësh fushat, sepse keq premton, keq flet, ne kemi dhe redin aty një djalë shumë angazhuar të punë, fonda si ka mungur nga shteti qendror, edhe s'ka në kesa. Unë them që ne përbëjmë fushat me një i tjetër një më shumë, si të majtë se satë me të djatë, se asnjë frymë të jashtëve të fare. Nëse ne kundërshtarët do t'i respektojmë, sigurisht që kjo është një betejë, kjo është një garë, dhe ne jemi të gjithë përfitore, kështu që ne nuk do falim asnjë votë, dhe besoj fort që në Kavaj, në Rogozhin, në Kamës, në Paskuqan, Vorë, le themi zona që tipikisht nuk kanë qenë të majta, por që është parë me dëshmi se si është punuar, Redi, the po bën një punë fantastike, Rakipi, Genti në Vorë, Edisoni tani në Rogozhin, ketë drejt, ti jep pak dorë kur thua, si që bën 9 shkolla që po bën në Kavaj, bët dhe 10, si që bën 99 shpi, bët dhe 100, si që bën 999 prekje dhe ndërryrë urbane, bët dhe 1000, edhe ke absolutisht drejt, kjo në jep gjithve një kredo,
politike dhe morale për të kërkuar që t'i çojmë punët deri në fund. Por duke qenë se s'ka kohë për pushim, dhe duke qenë se të gjithë jeni në fushat, unë dua t'ju falenderoj në këtë prezantim të parë. Dua t'ju uroj një fushat pozitive, një fushat shumë të suksesshme. E filluam me shumë qytetari fushatën, ne s'jemi as të makinave, as të flamujve, as të zhurmëve, as të rrëmujës në qytet, edhe unë besoj që qytetaria është pasaporta jonë. Në momentin që jemi qytetar, pastaj të gjithë të argumentat e tjerë janë të dobishëm. Kështu që ju falenderoj të gjithëve. Çohemi në këmbë vetëm për të bërë një foto, ta kemi kujtim nga fillimi i fushatës, për ta krahasuar se si do jemi në finale. Dhe ju uroj të gjithë dhe punë të mbarë edhe krah të lehta.